Vajtëm për t'i kërkuar dorën, sepse ishin të lidhur, por ja çfarë ndodhi, tregon vllai Aldisonit. Pas vrasjes Ariela Muratit, vllai Aldisonit, djali që e dashuronte dhe kërkonte me insistim lidhje dashurie me vajzën, thot se Aldisoni dhe Ariela ishin të lidhur. Prindrit shkuan t'i kërkonin dorën vajzës, vajtëm për të sqaruar situatën, nuk ishte debate mes dy familjeve, tregon ai.